Morgen e kena, detin e kena vaj, edhe ne e kokër peshk. Edhe mund të zemësa dhe ky emision do tjetë një hëta. Mos i vu kushte, mos i vu limite turistë. Pra ti i lëtë lirë. Lene sot fala, se njëse ka varë me të punë 5 tjetë. Që në gjini? Sa e ka shtrirjen? Shtrirjen e ka 9 km. Kjo është parajsa, jo vetëm e Shëngjinit, po e mbarë liriu dhe të. Një zonë ranore që sot përdoret për një turizm unikal dhe është monument natyre. E gjithë kjo është, si të thua, toka e erës, apo jo? Po. Ndoshta duket sikur ka 2-3 rrugë, por në fakt Lezhë është e madhe, paktën për ne që jetojmë këtu. Hyre dole iku Lezhë. Jo, jo, Lezhë është e madhe. Lezhë njihet për bashkësinë fetare. Janë 4 zona plazhi që janë të ndryshme nga njëra tjetra. Vetëm vitin që kaloi janë shit 200 hyrje. Të huajt, polak, gjerman, anglez. Ti the do të mbyllësh sytë. Do të mbyllësh sytë që të ndjesh një kocje. Gatimet e Fredit janë këtylla, po nuk mbyllësh sytë për të provuar lugën të shijen e parë. Unë gjithmonë i kam mbyllur sytë kur i kam provuar putit apo ushimin. Lezhë është e bukur, lezhjanët janë fantastik. Gastronomia Lezës, ndje kecme dhe për të dhemë, jemi me të miret, jo unë, po kohë kolektemi. Kjo është nëna ime, është sponsorizusi më i madh jetën time për të ecur në këtë rrugë që unë jam sot. Kjo është Irena. Kam investuar edhe këtu. Vërtet? Libra. Unë e gjeta në një histori. Dhe fjallë e mirë thoshte. S'thoshte tjetër. Unë duhet të pikëroj mirë. Ri kështu. Mirë. Lisa, ka që ishte? Pikëra mbaroj. Po më duket se tani po mbaroj në emisionin edhe ti. Se radhën fakt do të pozicionohet në një nga qytetet ku për vendimin tim ngjyrat krajnore të Lezhës janë të barabarta me ngjyrat krajnore të një tabloje në fakt që për mua ka një ndjesi dhe ka një emocion i cili të rrëmben dhe është i përveçëm dhe në fakt dua që t'ju transmetoj të gjithëve dhe juve sot. Aktualisht gjendem në terasën e një hoteli dhe doja ta nisja një më kot emisionin e Lezhës nga Shëngjini. Do t'jemi pak shkurt sot, po do t'jetë shumë interesante kjo u dhe shpresë që do të bëjmë për qark këti qyteti, ku aroma e detit, e malit, e kodrës dhe e fushave vjen një si erë ndryshe. Në Lezhë dhe mos të avësh me turisme, sa po ka marrë në fakt te Mario. Kush është Mario? Ne do të marrim vesh tani sa po të më tregoj një gjë që po më thoshte. Unë e po thjesht po të tregoja se kemi turist që nuk din as anglisht dhe nuk merrem vesh me gisht, a din belgjuan e vetë. Talesh? Qek. Qek ishtë në pak një skena që... Po ku po shkoje njërë ti dhe flashe? Po shkoje vesh mi pa, a janë të ika jo, se i kam tash 2 ditë. Mërë janë ta qek, a dhe janë të mlalë qadrat. Qek janë ata? Bravo. A njërë që vjërë si mërë shvesh me gjishta me qekë? E, ta bëjmë provi herë. E, një... Një lezhë e pa arruar kjo. Klasim anglisht, klasim anglisht. E,
Hello, guys. Are you leaving? Are you leaving? You're gonna go? Thank you, guys. Shikoni pra, tani t'ju prezantoj pak me Marion. Mario është një nga ata djemë i cili në fakt profesionin e tij e ndan në dy sezone, jo në katër, saç kanë edhe saç janë destinat e vitit apo ato të Vivaldit. Ai ka një profesion shumë interesant gjatë dimrit, është shumë i përkushtuar ndaj një pune të cilën e bën, e bën në mënyrë me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin. Dhe shumë të vullnetshme. Unë jam mekanik. Është mekanik dhe gjatë verës. Më than që ky djalë është duke arritur nivelin e turizmit elitar përmes përkushtimit dhe vullnetit, duke ju përkushtuar këti biznesi, duke afruar turist nga duke, gjithë bota. Duke mos ju vu kushte, mos ju vu limite turist. Pra ti i lëtë lirë. Bravo. Kja është sekreti. Mos meno se të bëhesh rahat kur ti vesh një qmim një turistit. Lene sot fala, se njëse ka marrë me të punë 5 tje. Kja është gjaja që kam arrit në kuptu të 5 vjetë. Kupto, nuk mund është për mi vu, mos ban këtë, mos ban ata. Njërë lirëshëm, i thomë, feel free, njërë lirëshëm, hajde, laj end me muatë, një më pas trupeshkut. Sa interesant? Fitojnë të. A vinë ata? Po si zvinë ata, sa ti kam pas të peshku me vete, këne kemi zonë peshk me ta. Talesh? Dë shkem ti marrë një ndërvisë e vato peshkata që kam pas me vete. Po për zonë. Zutë peshk? Zume. Qore zioni për peshk? Sot këna shku i fje vonë, në thonë drejta. Tulli mirë, nuk tulli keqë, sepse do të me shku herët, që mos me lanë zëgjë të zi me në hangër peshku në rrimë. Po, sepse këtu shpendët kanë një tjetër, ja një tjetër komunitet për në lezës. Qikoni pa, tani e gjithë kjo zonë këtu është me qadra, ha? Kja është veç për qadra. Veç për qadra. Kjo nuk lejën me futë makina, man. Ja. Makina të rrinë për jashtën. Kam për shemo që vinë familjar, kanë fëmijë të vegjël. Dhe kanë shumë nxehtë, makina tynve, munohem ja bëna edhe nën hije. Interesant. Kjo njëhesh nuk e kupton, bo mos me rrit me e pa detin, ti kujton se nuk e ndet, kujton se je dikun në një bjeshk. Kja është ideja e konceptit që kam dashur. Po këtu që në kafe dhe freskët e këti. Kjartë, më vjen ajo. Kja është, a kupton. Ajo freskia e bjeshkës. Kjes, ja është, jam 5-30 metra gjata. Ti është dashuroj. Ti je lezhjan apo rritur lindë të shëgjen? Unë jam lezhjan. Je lezhjan. Le rritë në lezhë. Le lezhë, ma mjenë me thonë jam rritë në ditë. Asa bukë. I ikësha prindve. Ikje? I ikësha prindve në kohën 12, kur fleshin gjumë. Vjetë allë të visha... 12 natës? 12 ditës, kur fleshin gjumë. Farse kur flinin në gjumë, apëse ju flinit në lezhë prindin? Jo, flinit në gjumë, e në lezhjana, e në afe më shkodronë. Me thonë flenë zhegë. Dhe kjo zhegu, ta një të orë që unë po gjiroju nuk e keni të nësa vapqeshtë. O Mario, do bëjmë një gjirën detë apo jo? Po ishala. Hajde ishala. Marken e kena, detin e kena voj, edhe ne kokër peshk. Edhe mund të azejmë ta dhe kjo emision do tjetë një hëta. Hajde. Në ranën e hedhun. Në është bashkuar dhe Renaldo, i cili aktualisht bën një punë të shkëlqyer në bashkinë e Lezhës, ai është drejtor i turizmit, por ka një informacion shumë të mirë dhe të përgjithshëm edhe ka arsye historisë. Apo jo? Okej, faleminderit që jam në misionin tuaj. Këtu jena në Gjirin e Shëngjinit, është një bregdet i alternuar si ranor, po edhe shkëmbor. Që vitet... Gjithë kjo është... Kjo është Shëngjini. Okay. I gjithi. Pa, i gjithi Shëngjini. Sa e ka shtrirjen? Shtrirjen e ka 9 km nga porti deri në zonën e fundit e në ishullin e Kunës, ku ndahet ndarja me Vajinin. Është 9 km vijë bregdetare, dhe në krahun e pas kësaj vijë bregdetare që duket që është shkëmbore, është bregdeti që merr pjesën e quhet Rana Helen, është pjesë tjetër e sektor. Atje ku do të shkojmë, apo? Po, atje ku do të shkojmë. Ndërkohë un po ndjek këtë timonin edhe kam hallse po tet kamera.
do të shoj një anije e madhe është atje apo jo? Po. Po, anije e madhe. Është edhe porti po më thojë? Po, Shëngjinia është edhe port transport mallrash ku shërben për anijet e mallrave siç janë Çimento, Hekër. Aha. Dhe është pika kryesore e krejt veriut. Është dalja në det e krejt veriut dhe gjithë bizneset, operatorët që realizojnë punë të ndryshme për ndërhyrimtari vinë e marrin çimentot në kompanitë. Po, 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 po. Gjithë kombinojnë tani, me portin e Shëngjinit. Tani na duhet edhe 20 minuta për të arritur te Rana Edhun, deri atëherë do të shohim të gjithë resursin e jashtëzakonshëm një natyre që në fakt e ka begatuar Lezhën edhe Shëngjinin. Bravo, na ka bërë krenar për këtë. Po. Na ka bërë krenar. Na jeni na krenar për Ranën e Hellën edhe për pjesën e zonës Simoni. Bravo, bravo. Brenda Shëngjinit, kësaj zonë bregdetit që mund ta quajmë pak më të urbanizuar, ka shumë afër edhe një bregdet që është krejtësisht i virgjë, siç është Rana Hellë. Edhe ti, në qoftë se një ditë e kërkon ndryshe, si me varg, po ashtu edhe me rrugë toksore, ti mund të afrohesh të mund shkosh të gjesh një plazh krejt natyror. Dhe me një ranë shumë të bukur, shumë të trash, shumë ujë të pastër për arsye se është bregdet më shkëmbor si i Shëngjinit. Edhe është më pastër. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tanning is done, take our leave and go. Tani këtu si vjet për ata që duan të vinë këla vjen? Ashtu edhe rruga sipër. Rruga. Po, por edhe më shumë edhe me barka. Me barka. Bëhen lëvizjet e guidave detare. Sekreti se është i bukur ky plazh, është sepse nga rruga nuk shifet ky plazh. Kupton. E di vetëm vandalin? Bravo. E din edhe ata që janë kurioza. Ka vetëm një shteg. Natyra kurioztare. Një shteg që mund ta afrohesh edhe. Është një plazh më të bukur, është parajza e vogël e Shëngjinit. Bravo. Dhe nga parajsa vogël e Shëngjinit do të shkojmë në parajsën e madhe të Shëngjinit. E madhe të Shëngjinit. Që është Rana e Hellës. Jam vetëm 10 kilometra malit të zi, lërg malit zi. Do me thënë, ju e patë që në përshëndeti policia kufitare e cila është në shërbim të plot 24 orë, në patrullim të plot, në vëzhgim të plot të gjithë mjeteve lëndruse, një punë është kryqyer në fakt e cila gjendet në këtë pikë kufitare ku jemi aktualisht. Doja t'i përshëndesja djemë për mjikan, sepse janë duke monitoruar të gjithë zonën. Detela, vi me shi ju, po i në rasritu. Qikoni pak, unë sa po kam rritur bashkë me ekipin tim tashma të ri, cili ju bashkua downtownit, dhe t'ju sem të drejten, mozaik më të bukur dhe më interesant, se ky, që jemi duke përshkruar sot, unë rral e kam bërë në downtown edhe në të gjithë vagonin e gjatë të trenit të emisioneve të mia. Por, doja të thoja se një kryevepër e tillë natyrës. Eja mu bashkon, një kryevepër e tillë natyrës e cila bashkëton me të gjithë traditën krajinore të këtij qyteti, është e mrekullueshme. Kjo është parajsa jo vetëm e Shëngjinit, po e mbar veriut. Kjo është parajsa e mbar veriut bregdetare. Kjo është parajsa e krejt Adriatikut. Nuk gjendet, është unikale. Ku kombinohet mali, rana që është kaq e bukur, por edhe deti kaq i pastër. Po pse rana hedhun? Rana është e hellun. Jo, nuk është frik të ngjisës. Është rreth 30 gradë, ka pjersin 30 gradë, ngjitet në kahet anësor, është rreth 100 metër mbi nivelin e detit, shkon rana 100 metër mbi nivelin e detit. Kjo është formuar nga era.
Era, po, po, era, po, edhe ndihma. Po, edhe ndihma e fuqive detare, dogme. Duke kombinu, edhe duke e ngjesh në këtë shpat që ka zan, këtë vend, por ashtu edhe ndiku edhe në bimësin që ka lidh këtë rën. Ashtu siç thash, kjo rën e hellun, toponimi rën e hellun e merr nga Verioria. Kë? Rëna dialekti. Nga dialekti. Dialekti. Okay. Për arsye se rana e hellun. Edhe ka marrë emrin rëra e hellur. Po, e ka hell era. Era ka marrë nga plazhi, nga zona Vilipuris, ka shumë rën. Për arsye se lumi i Buna bën shumë rën këtë zonë. Por, po, e ka gjithmonë faje. Jo, ka edhe mira. Në kësaj rradhë na ka prunë një llorat shumë mirë natyrore, por duke kombinuar nga fuqitë detare, e kanë zonë këtë lloj guve, si i thojnë, këtë lloj këndi, ku ka por duke kombinuar me bimësin, kjo është bimësi psamofite e quajnë, bimësi, po bimësi që lidh zonat rajnore, zonat dunore. Edhe e formon këto dunat që sot ne shikojmë këtë dunë që është më e mallja në Shqipëri, një zonë rajnore që sot përdoret për një turizëm unikal dhe është monument natyre. Monument natyre ruhet me masa ligjore strikte. Në fakt unë doja ta theksoj në fillim që duhet jetë pjesë e trashëgimisë. Është pjesë trashëgimisë natyrore, e ruajtur edhe në ligjet veçanta që i ka Ministria e Mjedisit, edhe nga ne. Sa shkon? Sa është zgjatet? Kjo zgjatet rreth 2 kilometra. 2 kilometra. Po. Por në lartësinë e ka rreth 100 metra. Yes, po. Kam parë edhe kohë të fundit kurioziteti shqiptarëve sa vendështohet dhe afrohet në ato të vlerave edhe historike, po dhe natyrore të vendit ku jetojmë, kam parë që e bëjnë edhe me makina. E bëjnë edhe makina, por deri afër. Nështë a vinë të makinat forestrata shumë klarta, por nuk mund vinë këto. Me thonë drejten për arsye se nështë ato klarta të vinë edhe kalojnë, por sepse është një zonë që me shumë turistët e vlerën. Po shumë njerëz atë i lartë, shiko, kemi një kokë njeriu, kamera nuk është shumë. Tani ai besoj se do. Ai është zgjit me këmbë. Ai është zgjitur me këmbë? Po. Sepse rruga po bëhet mbi malin e Kodrës Rrencit, që kjo është mali Rrencit quhet. Ati është një fshat. Po. Është një fshat aty. Po, quhet i Rrencit sepse ka rrejt, sepse nuk ka pas kur ujë dhe bimësia për herë ka qenë si bimësi Rrencë. Por aty është një fshat. Është një fshat të ram nga malësia e madhe. Mund të jetojnë dy shtëpi. Por ka livade shumë bukura me një fushpamje këtë bregdetare. Edhe ti mendon se shumë interesante që zona në një vend kombinohet mali me deti. Po, edhe deti, edhe deti këtu është shumë i pastër, se edhe për arsye se nuk ka edhe grukat e lumeve janë shumë larg dhe nuk bin pa pastërti për shkakun. Edhe cilësohet me ujë shumë të pastër, por deti është më i thellë. Ja, pra njeriu që po thoja që nuk e dalloni dot shikoni është duke zbritur. Domethën ai po ecën në mënyrë krejt të qetë, kupton, nuk është se qenka e rrezikshme. Jo, po edhe pak se i merr. Këta monitorojm pak. Po edhe pak se i merr shpejtësin. E merr shpejtësin? Po kjo është i mos ul. Ul se nuk duket e mos është në rrëra nxehtë? Rrëra është e nxehtë. Rrëra e nxehtë. Po arsye se normal dielli gjithë ditën bën punën e vet. Tash mbas dite për herë janë këto ngjitet që bojnë turistat. Është një zonë që largohen këtu bëhet edhe unum festivali, pak më ashtu. Këtu bëhet unum, po, në zonën e Rance Hall. Është kurative kjo? Është shumë kurative. Ju në kjo se shikoni, këtu shifet bregu krejt jot. Është një kombinacion. Ta në shkëm bëjnë të ranë prej, të ranë nga prej malit. Që janë efekte natyrore që ne së mund t'i presim. E ke bërë këtë kur ke shumë një vogël në gjitje e zbritje? E kena bërë, përse parështu se unë këtu jam rrit, edhe ishte dëshira më e male që me ardhë në ranë e hellën, por këtu nuk ishte asnjë rrugë atëherë. Jo, me varka. Gjithë vishim me varka. Ku ekskursionet e para ishin prej shkollave, atëherë u hap një rrugë nga bizneset e para, edhe si më përpara këtu ka kanë zonë kufitore. Nga parajza vogël erdhëm te parajza e madhe. Nga parajza e madhe tash do shkojmë te një vend interesant, që të kuptojmë se sa të interesuar janë turistat e huaj dhe sa rrezikojnë marrë deri në këtë vend, që thjesht vihet me 1.4x4 dhe mundësia për më ngel ranë dhe me ba natën jashtën është 99%. Tash do ikim atje.
quhet Ariel dhe i kanë ardhur këmbët. Këmbët vikan në ranën e hedhur. Po shkojmë atje ku e lam. Kush është pronari këtu? Pronari s'ka. S'ka pronar? Ka punëtor. Ka punëtor? Sa bukur që e tha. Të përgëzoj. Më thanë që je i pari? Elsoni. Elsoni, i cili përveç biçbarit shikoni pak se çfarë mrekullie ka bërë. Ka bërë dhe shtëpiza të vogla në mesin e natyrës. Nice. Ha? Është një alternativë ndryshe. Tani, e gjithë kjo është, si të thuash, toka e erës, apo jo? Po. Që është historia që ti u pozicionove këtu? Realisht. Dhe, më falë, ndjesë, më të lasu. Më falë ti mu. Dhe, përveç që pozicionimi tënd, jam duke shkuar gjë pa ishë më bëri përshtypje janë ato shtëpizat atje. Atjerë, zona njifët si zona e egrë, e cila karakterin të qëjmë natyra saj kryesore, është stuhia. Stuhia. Dhe gjithë rana këtu, dhe gjitha dunat e rana që kryohen, kryohen në përmjet erave të forta. Një erë që vjen drejtimin nga Lesha në drejtimin e Vekos, dhe një erë tjetër që vjen nga Shkoda në drejtimin e Lesht. Të dyja bashkë bëhen pas të pjesa dunës aty. Terreni është i ndryshueshëm çdo vit në bazë të pra ti çdo vit të kushteve klimatike, çdo vit ti e ripozicionohesh? Çdo ditë ky vend duhet të ri ta çojm çdo ditë apo çdo vit? Çdo vit duhet të risistemohet. Wow. Çdo ditë të mirë mbahet pastaj edhe për sa i përket pjesë tjetër sepse këtu konsumon, vendi konsumon, deti konsumon, ajri konsumon, edhe ti si rrëdoj ke nevoj që të vesh dorë në çdo gjë që ta mirë mash, ta mash okay. Faktori i cili mu më ndihmon shumë, a fakti unë improvizoj me drujt që më ledh gjatë dimrit. Po tani ti ka nxjerr deti ty të gjitha këto gjëra? Gjithë drujt që shef aty. Të gjitha drurët? Të gjithë drujt. I nxjerr deti? Kam përdorë vetëm duke riciklu drunin që vjen nga deti, në përmjet lumeve. Unë i përdori, për me kryu një stil ndryshe. Dhe kush ti ka konceptuar këto shtëpizat? Ideja ishte jemi në momentin që jam gjithë aty sipër të kodra, unë jam mahnin nga pamja që kanë aty. Vërtet? Dhe e gjithë kjo kodër është mërorë. Do duqet. Dëshirë që di dhe opinionin tanë pastaj. Po pa tjetër, pa dyshim. Dhe opinioni im... Po, Solola. Opinioni im është i drejtë për drejtë. Ndërkohë ato janë të zëna nga turistët, por ne kemi marrë leje. Duhet teksuar dhe kjo. Sigur, gjithmonë unë marr leje që ta afrohem afër tyre, sepse unë respektoj privatësinë që ato kanë dhe duhet që ata të ndjehen sa më. I ketë gjitha kushtet brenda? Atëherë kanë kushtet bazike të një tende kampingu, por që unë e konceptoj pak më luksoze se tenda kampingut. Ke dush? Po, ka dush. Nice. Ikim shën. Dhe po më thoje që përveç se e ke ngritur vetë, është dashur dhe një kohë të konsiderueshme, ha? Po, sigurisht, sepse çdo material këtu siç është duhet të ngarkohet dhe të mohet në shpinë çojmë ne ose duke pas 2-3 persona që i nxjerrim gjithë drejtësipë që janë aty. Shikoni si e ka bërë. Metoda ndërtimit është shumë e thjeshtë. Aty ka kallam, tind, polistirol për të garantuar pakat ndarjen mes ngrohtit të madh që ka. Stina Vers, wow. Dhe tenda, thjeshta. Oh, ja dollëm, yes! Seriozisht? Wow! Seriozisht? Pjesë një dëshire që unë kisha në 2019 për të kërku një vend Shqipëri si puna këti. Në është ta ka posë shumë vene, për nuk kam posë informacion, realisht. Dhe mendova, pse jo, të kryo një tip tende, kampingu, pak më atë forë të struktura tende, se thjeshtin e marim çdo ditë me vete, e hapi me vem të rrenë. Po që të ketë dhe disa kushte bazike që ti ke nevojë në momentin që vjen këtu, mos të zbresësh poshtë, të kesh ujin, të bash dushin këtu. Tualeti, tani, dysheku, si mendoni zonja zotrin, unë nuk po bëj as pak publicitet, ju e dini, e kam thënë në çdo puntatimen që qokat nuk janë për të emision dhe unë nuk jam karakteri dhe formati për t'i bërë. Por, një standard të tillë dhe një stil
krejt tjetër, që mua nuk ma kisha marrë mendja se do të vinte në Shqipëri. I thash, rrezikoj? Jo, tha nuk rrezikon. Dhe të vi një pushues në këtë bukurit natyres, të vi një pushues në këtë standard që nuk mungon asgjë. Apo jo? Gjërat bazike ne i kemi këtu. Gjërat bazike, pra sepse... Zakonisht turistat kërkojnë gjërat bazike. Turistat i ke të huaj, përgjësisht si i ke? Përgjësisht i kam të huaj. Dhe aja ishte dhe ideja faktikisht më shumë e turistave, sepse në momentin që unë e krijova këtë për veten time, që të rija me familjen time këtu, ata vinin dhe shikoni dhe ju pëlqente shumë, stili. Dhe në pyqin vazhdimisht, e ke të lirë, e ke të lirë, e ke të lirë, dhe kishte cara se që nuk flia këtu. Sa e ke natën? Sa është qmimi? 55.000 lek. 55.000 lek. Përfshin transportin rrë, sepse atë... E ke dhe transportin? Absolutisht nuk vinë. Po kjo që ka fantastike, nuk vin nëse ti ke dhe transport. Nuk vinë dot në piesën rrës, nëse nuk ka një 4x4 tip forestradë që ne, makinat e vogla gjitha ngelin. Dhe unë ju kam garantu transportin ardhin dhe pas ta i këthimin. E kuptoni? Të dashurit e mi. Nuk ma kësha marrë mëndja se ky emision do të vionte kështu dhe ju nuk e dini se që shna pret nesër. Ma më duhet edhe 20 minuta të kthehem në tokë dhe 20 minuta më pas të tjera për të shkuar në Tiranë. Shpresojmë që trafiku të jetë ulur dhe pas publicitetit besoj se do të shihemi bashkë. Po dua që ta mbyllësh ti këtë pjesë parë të emisionit. Faleminderit për prezencën tuaj këtu. Është kënaqësi për mua të jem këtu. Realisht është vlerësim për vendin. Kemi nevojë sipas idesë time mbi turizmin, kemi nevojë për vende të tilla, një alternativë ndryshe nga ajo që ne shohim çdo ditë. Në sensin turistik dhe elementet që luajnë çdo herë një rol të rëndësishëm për vetë pozicionin në fakt gjeografik që ka Lezhë, e mbylla. Tani do të hapja një tjetër cikël. Nuk do të përqendrohem shumë në histori, megjithëse nuk mundet ta anashkalojmë fakte kryesore që do i cekim pak nga pak në qytetin që vdiq dhe u varros heroin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe në mesin e një vape, në fakt të të mërshme, Lezhë është në zonë të kuqe? Po, ka qënë, ka të javë, mirëse erdhe. Unë takoj Brigjitën, një mikeshën time të vjetër, e cila është gjithashtu gazetare, dhe askund tjetër nuk mund të gjeja vetëm se në Lezhë, në fakt edhe jetë të ndajtë edhe midis Tiranës dhe Lezhës. Po, pjesa më e madhe këtu. Është në Lezhë, është në qarkun e Lezhës. Çfarë lagje jemi këtu? Këtu jemi te lagja Beslidhja në fakt, është edhe lagja ime, unë jam rritur këtu. Po, në këtë zonë, në lagjen Beslidhja, lagja Beslidhja është një nga lagjet më të mëdha që ka qyteti Lezhës dhe ka patur në fakt figura të njohura si lagje duke filluar që nga doktorët, ka patur figura si deputetët apo edhe kryetar bashkie që kanë qëndruar dhe kanë jetuar në këtë lagje. Dhe figurat të tjera që janë edhe jashtë vëndit, që kanë bërë karrierë, që janë po nga lagja Beslidhja, që thash është një nga lagjet më të mëdhaja, ku jam rritur edhe unë në fakt. Një tjetër figurë e rëndësishme e cila do t'i shtohet karvanit të gjatë të gazetarisë shqiptare. Shiko, sa lagje ka Lezhën në të vërtetë? Se ne jemi mësuar gjithmonë vim anës vijës bregdetare, shikojmë kalan, udhtojmë nëpër gjurmët e historisë edhe hypi makinës kthehemi në shtëpi. Po në fakt Lezhë ka lagje, domethënë. Ka lagje. Po, ka lagje, edhe pse ndoshta duket sikur ka 2-3 rrugë, por në fakt Lezhë është e madhe, paktën për ne që jetojmë këtu. Hyre dole iku Lezhë. Jo, Lezhë është e madhe. Lezhë vetëm bregdetit, ne kemi lagjen Beslidhja, kemi lagjen Skënderbeg, kemi pjesa e rrugës së Shtrausit, por edhe është edhe lagja e spitalit që është lagja Sheher në fakt, që është një nga lagjet më të vjetra që ka qyteti. Në fakt duat shkojnë atje. Kjo lagja të çon edhe në kala apo të zbret nga kalaja? Edhe të çon edhe të zbret. Edhe të çon edhe zbret. Po do të shikojmë pak më vonë se tani është piku i. Por në fakt ne këtu ndodhemi te katedralja e Lezhës, është katedralja e Shën Nikollës.
ku në fakt Lezhë njihet për bashkësinë fetare, është një nga qytetet. Le të ndalemi pak. Në fakt Lezhë njihet për bashkësinë fetare, pasi për 50 metra mund themi është katedralja dhe 50 metra më poshtë është edhe xhamia e madhe e qytetit. Lezhë njihet si vend musliman, por në fakt nga personat nga zonat që kanë rënë nga fshatrat e mirëditës kryesisht që kanë rënë nga Lezhë, është kthyer ndoshta më tepër në vend katolik, por Lezhë njihet për bashkësinë fetare, për vllazërinë fetare, duhet themi që është e shëndosh. Është e shëndosh, është e shëndeshme dhe ne shkojmë shumë mirë me njëri tjetrin dhe kjo është gjëja që në fakt unë personalisht dhe gjithë lezhianët, edhe pse unë nuk jam Ti e pra, sa do të të pyesja, si e ti? Unë jam mirëditore. Mirëditore? Unë jam mirëditore. Dhe Lezhë në fakt pjesën më të madhe ka prej mirëdite. Ka nga mirëdita, ka nga puka, ka nga dibra që kanë rënë në Lezhë. Unë jam nga mirëdita. Sa e bukur kjo fjala, kanë rënë në Lezhë? Kanë rënë në Lezhë. U bëm pjesë. Unë kam rënë Lezhë, kam qënë në klasë të tretë, kur erdha nga mirëdita, nga Rrosheni, është vendi shumë i bukur, dhe më thëmë për mua është vëndi... Klasë të rejtë ka marrë nga Rrosheni? Klasë të rejtë ka marrë nga Rrosheni, dhe pasaj u rritan Lezhë, ku kalova dhe fëmjërinë, dhe mbarova dhe gjimnazin, pak më tutje ka qënë dhe gjimnazi dhe shkolla nëndvjeqare që kam mbaru në Lezhë. Ky në fakt është edhe një nga gjimnazet më të vjetra. Këtu, e? Po, tani është këtu shkolla nëndvjeqare, por kjo është gjimnazi i vjetër i qytetit të Lezhës, gjimnazi Hytajet Lezhë, që mban edhe emrin e një personaliteti të Lezhës, po ashtu kemi edhe shkollën profesionale, Kolin Gjoka, që po ashtu është një figurë shumë e rëndësishme e Lezhës. Kolin Gjoka është shkolla profesionale që nxjerr mjaft rrim që i ngrenon më pas në tregun e punës edhe është diçka që Lezhës i ka dhënë edhe më shumë zë. Ne jemi në qendër të Shëngjinit. Qendra fare është, jo? Po, është plazhi, është pjesa qendrore e Shëngjinit. Gjithë via bregdetare e Shëngjinit ka 30 km. Janë 4 zona plazhi që janë të ndryshme nga njëra tjetra. Është Talja, që është një plazh shumë i bukur. Është shumë të drejtë, sepse secila ka efikasitetin, diferencën edhe... Janë të ndryshme, është via bregdetare Kune Vajinit, e lagunës, do të thonë para lagunës, është Shëngjini është dhe Rana Hedhun. Pra, unë vim nga Rana Hedhun, posaçërisht. Po, përqendrimi më i madh është këtu, deri në Kune dhe në Rana të Hedhun. Dhe Talja, gjithsesi, ka marrë një zhvillim të jashtëzakonshëm tani. Po, kësaj që thonë ju, më bën shumë përshtypje. Unë vi nga disa emisione rresht edhe në Përbot, po herën e fundit isha në Saran dhe kapaciteti turistik i huaj është duke mbimbushur qytetet tona, unë e ndjeva këtë dhe në Lezhë. Kam takuar polak, gjerman, italian, anglez, pa fund dje. Ka një fluks shumë në të madhë, në rritje. Dhe qytetet tona e së vetëm vidin që kaloi, në shqit 200 në hyrje, të të hujt, polak, gjerman, anglez. Sa e kemi të rritë? Përgjësisht, Lezhë, në vijën e parë, kjo shkon 1200, 1100, 1300 diku, pra vetëm për 2 vjetë, për shkak të përmisimin që kemi bërë ne në infrastrukturën e kësaj zone, është rritë dy fish. Unë pa shumë gjallëri dhe bukuri, natyre, të cilat vetëm vitet e fundit, fale edhe punës të bëjnë, kam që duhet të në vitet nga qyteti sot, dhe jo se të kam mik, po të shikoja një qytet kaq të pastër, ndërsa i bie tërthor nga veriu në Konispol, Shqipërisë, ka bërë shumë përshtypje. Mundohemi me mbajtë pasërti... Një pasërti e jashtëzakonshme, zonjë. Një pasërti në dur, normalisht kemi një kombinim shumë të mirë dhe me operatorët turistik, me kompaninë e pastrimit, bashkia, gjithë bashkë. Është e vështirë vera? Vera është pjesa më vështirë, kuptohet, sepse është mbi ngarkohet me popullat, me pushus, me trafik, pra janë gjitha bashkë. Por ne kemi vendosur orare, ne çdo biznes i madh, sidomos ka koshat të blera dhe i mban brenda. Po, dhe i nxjerrin në orën 11 të darkës. Çdo biznes tjetër, çdo familjar i nxjerrin me qese.
stacionet e plazhit nxjerrin me çese të lidhura, pra nuk lejohet që nxjerrin si dikur dhe të bën male me plera. Pra ne kemi munduar që të krijojmë një skem menaxhimi efikas dhe në fakt ja kemi arrit. Sot që flasim jemi në një situatë shumë më të përmirësuar, ka akoma punë për të bërë, por është sinada me ditën me çfarë ka qenë. Dhe për hir të këtë uroj një herë për detyrën e re. Faleminderit. Të re në sensin. Faleminderit. Të njëjtën të re. Dhe cila do të jenë këto? Piksunimet e radhës. Duke qenë se është vend me dy shtylla zhvillimi, me turizmin dhe bujqësinë, na duhet që të vazhdojmë të thellojmë punën në drejtim të përmirësimit të turizmit. Tu për shkakun shumë shpejt fillon ujësjellsi. Do të kanalizojmë. Filloi ujësjellsi, investim që do bëhet me fondet gjermane, me KFV-s, dhe do zgjidh një problem i cili pak ka filluar duke dhënë ato turbulencat e veta për shkak të rritjes së njësive akomoduese. Do vazhdoj rruga Shëngjin Velipoj, ajo nuk është hap akoma, ajo ka kohë që po punohet. Kishin një problem shpërndësimi, ne bashkia Lezhës e kemi zgjidhur këtë problem. Do jepet bypass i Shëngjinit si investim. Do jetë aty lart. Po, komplet, do ketë dalje sipër në Shëngjin. Ne besoj shumë shpejt do hapet linja. Sa afron? Është 16 milion euro investim që do spostojë trafikun nga në qendra Shëngjinit. Për të dalim nga Shëngjini do dalim sipër. Për bëri kodës komplet dhe del në dalje të Lezhës. Pra është projekti i bërë në fondin e zhvillimit. Janë dhënë legët, besoj shumë shpejt shpallet. Do jetë një dalje nga Kunja në Hidrovor, në rrugën e Tabës që i themi ne që besoj se vitin tjetër do e bëjmë. Dhe Shëngjini do të filloje dhe të ndryshojë në mënyrë radikale. Pas ujësjellsit ne do dizajnojmë të gjithë rrugët, lulishtet dhe do bëjmë lungomarën e re në qendrën e Shëngjinit, të cilat do jetë spektakolare. Do jetë spektakolare. Lezhë është një qytet i qetë, i bukur. Një qytet që përjetohet, më besoni, edhe në dy ditë. Një qytet që të jep kënaqësi, ashtu si ushqimi dhe bisedat, veçanërisht ato me Fredin, mikun tim. Tani, e pat që isha me vajzën, tashmë jam me Fredin. Ju e dini tashmë të gjithë se kush është Fredi, një nga mjeshtrat. Mirë se erdhe. O Fred. Si të kam? E para të troj vajza një herë që ishte një gjoll. E cila sjell vetëm të mira. Fredi në gjinin infermërore. E pash, dy Freda. Një është në karrocë, tjetri në tavolinë, atje ku ka dhe vendi në fakt. Turoj për librin. Shumë faleminderit. Pas mrekullisë tënde, që është vajza. Dhe e dyta, kam ardhur për të pasqyruar aq sa mundem, le të themi, atë çka në fakt i takon zonës tuaj. Dhe pa kulinarinë dhe pa mjeshtrinë tënde, jo se të kam të dashur në jetë, ty dhe mirën, por se rapsodia e pjatës tënde ka një tjetër tingull, ngjyrat e pjatës tënde ka një tjetër penedat dhe një tjetër shije në gojë, të cilën unë gjithmonë kam dashur, të them drejtë. Shumë faleminderit. Dhe ti e di për çfarë flas. Gjoh, gatimi është art. Art. Dgjoni Fredin. Është art, dua ta dush. Në fakt për ju, për t'i folë shumë fjalë të mira, po sot për ju kam sjell një antipast verore, i tin kemi përgatit një krem domatet me zemër kau dhe borzilok, i tin do shoqërojmë me një karpaço të levrekut në limon, me vinagre pjepri, me çep të karamelizuar me sheg, heg dhe voilà. E voilà. Et voilà, Fridi. Shikojmë si dalin ngjyrat. Hajde një herë. Fillojmë. Ndërkohë që unë nuk rritet pa folur, si ti nuk rritet pa folur. Normal. Le të më tregosh pak edhe eksperiencën tënde në Itali për një kohë të gjatë, edhe të gjatë, ti kthehesh. Shishi si i bje Fredi nga poshtë, rapsodi komplet, aj, i bje me dorë, si def. Kjo është pjesa ma bukur. Shumë më bukur, pra, si e bëjë përhape në mënyrë të një treqme. Po, kjo është ideja. Qo, karpaqë, o? Po, kjo është një karpaqë e futun në limon. Tani, atë domatën si e ke bërë ti që ta bëje rënë shumë? Atëherë, kjo është shumë e thjeshtë. Marrim një domatë zemërkaut, i hedhim pak kryp dhe pak vaj ulliri dhe pak borzilok. E frullojmë? Po, jo, e grim feta, si tip sallate.
në copat e trashë. Vendosim, e mbështjellim me pelikura e vendosim në frigorifer për 24 orë. Ah, okay. Në të nesmen, pastaj ne fillojmë dhe e grimë dhe bëjmë krem. Se duhet dalë duhet të dalë një trenjë. Sepse duhet të marinohet. Kjo është një vinagret pjetër. Shikoni ngjyrat e Fredit, zonja dhe zotrinj, arti i pjatës dhe i shijes. Janë shumë thjeshtë, ëh? Thjesht, por kompozimi i gjithmonë më ka bërë përshtypje. Fred, unë prandaj vite ty dhe nuk të ndrymë. Tu kemi qepën të kërmëzume me sheg. Me sheg në gjerë. Karamelizuar me sheg? Sheg, po. Wow. Sepse kjo kërkon freski, si pjatë. Arome mirë që... Dhe duan dhe ngjyrat. Normale, sepse pospati aroma Fredi, nuk është. Po. Ti je një piktor i kulinarisë. Por në fakt e tentuar një pikturosh se çdo fjalë e jotja e mban mend kemi pasur një dikur një bisedë. Po. Puthjen duket se po, kishim atë. Po. Si e thash unë atë atë? Ti the do të mbyllësh syt. Do të mbyllësh syt që të ndjesh një puthje. Gatimet e Fredit janë të tilla, po nuk mbyllësh syt për të provuar lugën të shijen e parë. Nuk e ndjen. Unë gjithmonë i kam mbyllur syt kur i kam provuar të puthjet apo ushimin. Puthjet s'diskutohet. O Fredi more Fredi. Jo, çështja është se ne kur mbyllim syt jemi shumë ndruar, po. Po, jemi dhe kjo është. Bëjmë çaka por është me vlerë. Duhet kreativiteti. Kreativiteti. Kjo është një pjatë dhe kompozimin dhe të gjitho elementë që ti i shfaqe, janë të tuat? Janë të mjetë, po. Janë të tuat? Po. Lezhë është bukur, lezhjanët janë fantastik, gastronomia Lezhës, mbi keqme dhe për të thëmë. Tjetër nivel. Jemi me të miret, jo unë, po kolekte mi. Është tjetër nivel krejt, është tjetër nivel. Në saj. Më tërku pse e një Italinë që të ndyllim, se dhe ti ke punë edhe unë duhet të shkoj në një studio. Du t'jemi sinqert dhe du t'jemi këshu në mediatik? Ne gjithmonë jemi të sinqert. Jo, ka qenë kotë një rësi, ta thëmë e pasë ti. Seriosishtë? Ku jetu e një talenci? Unë kam të jetu në Lago di Garda. Lago di Garda. Në provincia di Brescia. Kisha hapë dhe një agriturizm timin atje. E kisha në 3 vite në senior administrim. Për fatë mirë, ne blejmë këtë tokën që kam aktualisht në restoran. E blejmë këtë tokën? E blejmë në 98, me gjithat luft, ne fillu me blejmë tokë. Dhe e ke prashysh, po. Ideja kujtë ishe e babajt? Ideja, unë them shqyqyrë që shpia ka vetëm ka një. E shpia ime kishte vetëm mungë, shumë për fatë një. I thash babes do blejmë tokë. Baba më tha që lypër birë dhe e më gjithë të luftë. Po pe i thash do blejmë tokë. Dhe baba më tha po, kisha fjokët e gjata si kërkushur t'i zbeso. Ishe rock? Rock, po. Wow. Edhe më thot baba. Pra da i ke dhe këtë shmirë din shumë. Më thot baba, lidhë i flokët, se kishte halin të duksha pak si gangstier dhe mos na anë kështu u bletë. I lidhe flokët. I lidhe flokët, dolem dhe gjetëm këtë tokë. Historie, këtë s'ma kishtë të thënë asë mua. Po pasaj ndërtumë restorante, kishtë me në të qoshe me qërapu, kur kapi një shifër të ndërtimit, thash edhe se po këtëm vetë dhe e hapë. Lezhë ka një kolorit të jashtëzakonshëm në natyrë, në histori dhe në njerëz. E dini se ku po shkoj tani? Në studion e një prej piktorëve më të mirë shqiptar. Atje më pret Pashk Përvathje. Pesa të rakullë të krye, që të një sargullë, si e mërë? Pra, ka i sarsë. Një serve. U e gjithë kapelin edhe jam ndërruar që të gjeta, jam dyherë ndërruar që më kurite. Në bjerë një që ardhe, se më t'i kam përqyre emisionet, hajde! Si tender sa
Çfarë ndjen o profesor kur pikturon? Kur pikturoj? Mhm. Është një shkarkesë e madhe emocionale që ti ke peizazhin përballë. Dhe ta mbledhësh gjithë kuadrin në këtë sipërfaqe. E unë përpiqem të marr esencën. Jo të bëj peizazhin siç është aty, bëj thelbin asaj që është atje. Unë heq, për shembull, unë këtu kam hequr dy shtëpi. I hoqë dy shtëpi. Po nuk më prishin punë sepse vëmendja shkonte këtu. Dhe në këtë rast kam dashur të kap kundra dritën e mëngjesit. Ju them të vërtetën, profesori sot ka qenë në Lundër duke punuar, ha? Po. Atë që tha dhe vet, dhe e gjej tashmë në studio përsëri në krye të këtij pasionit të madh të shpirtit. Bëhet me një seans. Vetëm një seans pejsazhi? Vetëm një seans. Unë hodha vetëm 2-3 pilëllata të vogla aty që kuptoja që kishte nevojë. Tani ti punon në shtëpi? Mbethe ajrin. Jo, tani kjo është e mbaruar. Nuk do ta vazhdosh. Nuk preket më. Nuk preket. Sepse unë nuk hyj te fotografizmi i saj. Unë më kam marrë impresionin e saj çfarë ishte atje. Drita në mëngjesit, kjo bukuria këtyre planeve të para. Kjo është punë fundi, domethënë fare. Kjo është punë. Sa? Fantastike. Unë vjen datën, sa herë piktoi vetë datën poshtë. Po, 18 ishte atë 2020 në Lundër. E pikturimi në vend ka shumë emocion, ka shkarkesë të madhe dhe del me piktorike, piktor, bëna, puna jote. Këto vajza, profesor? Këto janë këshu, vajza të qytetit, ja. Të qytetit janë të gjitha? Qytetit tonë janë tëllë. Nuk janë të ekspozuara, për shumë, kam edhe këto. Qiptarët më mjojnë si piktor pejzajit. Pejzajit, po. Por unë i bëjë dhe portretin, bëjë dhe naturën e qitë. Dhe desha të dëshmoj që dhe këtë gjeniu në bëjë dhe unë kam realizuar një ekspozit në muzeun kombëtar vetëm me portrete dhe me nudo. Vetëm e tërë. Profesor, më nga dalë të këti shikojmë pak. Po. Ja, për shumë, këto mund të fokusosh. Këto? Unë edhe mund të anëzirë, nuk të këtu poshtë, në mështetë, po. Qëfarë perle? Sa këtë është dashur të mbarosh të gjithë këtë kapitullin e vajzave nudo? Për më shumë se sa 6 muaj apo një vit apo më shumë. Në dy vera, në vera 2016 dhe 2017, gjatë periudhës verës. Gjithmonë në verë? Në verë, sepse periudhën tjetër në vjeshtë, unë dalë unë lëvizë në gjithë Shqipërinë. Nuk zdo dhe nësë... Sa i mirë gjë. Si qëjtë se në ti, për të unë jam... Me në kra, me valigje në punës dhe me kavaletën. Të shkujmë pak në një zonë tjetër. Tani, kjo është dhoma më me interes e imja. Êshtë me thënë, këtu është historia ime. Unë kam punimet e para kur nisa të pikturoj në njërë paksa të konsoliduarit për këtë vitit 84 dhe këtë në vitit 84-86. Pasaj këtu është koha që unë shkova student. Janë pjesë të në kohën që unë ishë në Akademi në Ardheve, sigurisht, jashtë procesit dhe mesimor. Por, qëfar kam të dhomë të ju e shikoni pak sa këshu si të rëmuish me piktura gjithandej? Këtu është një fond imi i zgjedhur, që unë mendoj të bëj një galeri në katin më poshtë, të kdera jashtë. Është një galeri, si me thënë, është andra ime që jetoj prej shumë vitë, është më duke si kur më jetoj për atë. Dhe dua të realizoj dhe të me një marveshje me bashkinë e qytetit që të administrojnë ata. Unë u japë një institucion të ngritur, të bërë krejtë prej meje, me punë të mija, me ndërtesën time, merreni dhe shfrytëzojeni për qytetin. Unë këtë dua ta bëj. Unë të përgëzoj për këtë. Kjo është një ide fantastike, seriozisht. Këtë dua ta bëj. Domethënë, për sa kohë e keni menduar, e keni marrë përsipër? Kam. Dhe ndatë edhe me ne. Ja. Kjo është mrekulli.
këtë punë, qëta këto janë korniza, janë të sistemuar? Ju lutem, shikoni pak bareshën. Kush është kjo bashkë? Kjo është nëna ime. Është sponsorizusi më i madh në jetën time për të ecur në këtë rrugë që unë jam sot. Vërtet? Nga ishte nëna? Nëna ishte nga zona e Mirtitës, nga kryezi. Sepse e dallova nga veshja. Familje e lartë, shumë jetori në një shtëpi tre kaqe, shumë edhe me frenxhiz, kund, shumë. Ka qenë edhe veti, grua shumë serioze, por brenda saj kishte shumë botë. Kishte shumë botë. Edhe ajo thoshte, djalin, ndi që ëndrën tamë, thoshte, që t'eshe. Më preke. Kërë babaj? Babaj? Babaj. Si shuaj babaj? Gjok. Gjok, po nana? Një burë ekspresiv, dinamit, i shka. Ekspres? Ekspres, po. Kjo është kujdesur, kjo është kujdesur. Kjo është kujdesur. Ishte e qetë? Ishte e qetë. Ishte e matë, nuk bitë... E qetë si piktura? Kur fliste, dhe më thënë asa i peshon të fjala. Si shte peshon të... Peshon të fjala, gjyra, dhe... Jam i lumtur që i kam, por te unë i kam bërë portretin e familjes të gjithë, kam bërë djem, nipa... Autoportreti ytë, Pashk, autoportretin është jeshtë zakonshëm. Shko, Pashk... Unë bërë të gjithë dhe thash njerë ku ta bëjë dhe vetëndime, tash i kam disa, sepse në kohën e pandemis, s'kishtë në gjëbëshën tjetër dhe kam bërë disa autoportreti. Po, nëse s'ku dhe në tini... Pa, për është mëjë kompletore, është i kompozuar. Her pas here, në gjithdo, në gjithdo muaj. A i ka bërë shumë. A i ka shumë autoportrete. Profit të putë, nga lezha. Të gjitha punët e ekspozitës janë në korniza. Atere, duat të di, kam edhe një pytje tjetër. Qëfar të tërhej shumë tek njerëzit që janë... Të romët. Të romët. Të pash me njerë. Filimisht, me përqen karakteri tyre, pamja, ngjyra. Por unë njof pak më shumë, unë njof botër e tyre. Vërtet? Lirin e tyre? Ata, përveç liris, ata janë shumë racë, modeste, nuk të mashtrojnë kur. Kur, një njës mesnik, po i njohë e mirë këta. Dhe unë, në rinit time të këmuzeut, në grafik e leshës, i kisha përbri muzeut që jetonin. Ja, kjo është një punë shumë rëndësishme. Nërë më të rëndësishme dhe mija... Po flasim për të vëzë. ...është realizuar në vitin 1990 në Korç. Në 90? Në isha student dhe të herë. Wow. Dhe eruj me fanatizm të punë. Kjo është Irena. Sa vjeqe ishte? Ishte 8 vjeqe dhe unë e kam takuar ku ka qënë 34. Seriozisht? E kam takuar mas 26 vjetë. Si e gjetë? I dija shtëpi në Korç. Në të njëjtën shtëpi? Në të njëjtën shtëpi edhe për jashtë, ku e gjetë atë herë, vetëm se në ndryshim, tani po fshin të oborën, ishte bozojnë, ishte dy fëmijë. Edhe tani kemi hyrje familjare me ta, komunikojmë shumë, e ndihmojmë në një gjokë shumë. Si kishë shkuar jeta Irenës? Jeta Irenës, si gjithë pjesa e Romës, por këto Romët e Korçit janë gjë. Kanë diçka të ndryshme. Romët e Korçit janë pak më të civilizuar. Ashtu ë? Nuk janë si të tjerët. Edhe këto janë më ndryshe. Gjeta në stolat për Brika Lazi Rokastrës. Ta shofim pak, Fredin? Po. Një personaj që të kur kishtë qenë intelektual. Me thirë, kishtë psuje dramë duket nga regjimi atë hershëm. Dhe kjo ishin tashmë, ishte një njëri vetëmuar që nuk i flisë as të kujtë dhe unë e gjeta në një stoli. Si, sa? Duat të flasë me të? Dua e përshëndeta, flisë të vetëm mirë, vetëm fjallën mirë thoshte, së thoshte tjede. Unë duhet të pikëroj mirë, tha. Rikështu, mirë. Dhe kërë më pikëroj, kalonë të salë gjëllët gjërë ka stri dhe dy të mëshuara, kështu një tjede, dhe në thamë, po që merë është mate? E në fakt, unë merë është me këte, sepse kjo ishte më shumë se sa ata. Si mbas meje. Pas ta histori e ti ma tregoj vëllaj një miku të skulptorin e Gjero Kastrës që ma tregoj historinë. Dërsa këtë tjetër, që i personajë tjetër? Unë kam një galeri dhe baroj dikun të për afer Harry Fulcit në Dimër dhe këte unë e qej në trotuar. Kjo është Skënder Rapaj, na firin.
Me krenari, thoshte, unë kam qenë shofer në naft. E mure të galeria që kam tiran dhe i kam bërë portretin. Dhe sa ere takoj... E qara, sigurisht. Por kjo nuk e din që farë mirësi i ka ndonë me këtë portret. Këtë do të dëshonë dhe gjithë kusht ta kishte. Unë jam i lumë për që kam të dy. Dhe sa ere këtu është një lezhjan i famshëm. Edhe kjo është punë që do tjetë të galeria. Edhe kjo do tjetë të galeria. Kjo është... Islam Shabani, nga Lezhë. Ky, në një time, ky ishte garim, ishte i shkathët, ishte i bukurosh, ishte mjerim me valët e Lezhët, ishte me grupin e valët. Ndërsa më pleqërita, si është këshu dhe është një karaktere që unë më vjenë mirë që e kam edhe këte. Kam edhe këte. Këtë personajët të mi, unë rëktoj dhe këta, shumë, i marë me vete, me kujtimit e tyre, kur unë kujtoj, kujtoj histori të tyre. Po janë dhe portrete që mu nesër të galeria që do bëj poshtë, dhe të më plusë një kuadrë tek portreti, sepse unë kam më shumë pejsaje dhe këtu i kam portrete të goditur që do të zonë vend të galeria. Si që do të zonë vend, edhe këto të fillimi vetë mija. Shumë interesante. Profesor, po fotografinë e lëvron? Nuk e lëvron. Jo? Nuk e lëvron, por kam bërë fotografi të mija. Tani, përsëri prapë, gjërat që nuk ekspozohen. Ati si prerënë janë 86 piktura që janë të bëra jashtë Shqipërie në përvendet në Europë, gjithandej. Londër, dhe unë i ruaj për një ekspozitarëshme. Përshem fillim ishë... Venecia. Venecia, Parga. Guci, Plav, Malizi, Meteora, Kin, Spanjë, Itali, Londër, Kalabaka, Kalabri, jo Kalabaka, Kosovë, etjere. Maqedoni, Firenze, Shqirë, po. Ha, manë mërë të Shqirën e ta kisha parë njerë. San Gjeminjano, etjere, akësho. Por, s'ka një salë, sala madhe që është dhe Muzeu Kombëtar, është bërë magazinë e galerisë dhe s'ka, këtu në të tjera. Ka dhe një emocion dhe po, një... Po, unë kam një galeri private në Tiranë, super. Bo, më të shmëndi. E kam... Unë në Lezhë, më po erda, zoe, aty... zotrinë, këtu të pashku më gjeni, nuk më gjeni rrugëve. Kemi dy galeri, një ka djalem dhe... Jo, kam... edhe një kene ju, do të vidhe, vizitoj unë atje, por kur të bëjmë Tiranë në downtown. Këte libret e mi, ja, kam investuar dhe këtu. Vërtet? Libret. Lisa, ka që ishte? Piktura më baroj. Po më duket se tani po mbaron emisionin edhe ti. O, pa, përveç të piktur që gjithë të regjizore. Dhe ishte knasi e madhe. Edhe për mua shumë, më kishte munguar kjo aromë, më kishte munguar kjo ndjesi, dhe në fakt... A që më tepër për që ti pas ke studiuar për piktur vetë. Po. Ti përse që e ndije ndryshe nga dikush tjetër. Nga dikush tjetër. Po. Sepse u mallëngjeva. Më sot një dhurat shumë të bukur që nuk ta haroj. Faleminderit. Falenderoj ty. Edhe unë ty. O, profi. Mirë vash. Më lam brejesa kjo Lezhë dhe unë ja dola pasi tentova dhe provova. Në fund më kujtua atë Gjergj Fishta, i cili thotë: në kjoftë se thua atë shka dëshiron, duhet me ndje edhe atë shka nuk e dëshiron. Unë e ndjeva kytë Lezhë dhe thash atë shka dëshirova. Dhe në fakt nuk kam se si ta mbyllë tjetër përvese nga kulti i atë Gjergj Fishtës. Ajo shka duhet them, është se Lezha që u mundova të shpërfaq, ndoshta për shijet, të cilat janë gjithmonë subjektive, mund t'jetë edhe një sentencë elementare, sa kohë në këtë mozaik nuk u përfshin në fakt të gjitha. Por unë do të kthehem sërish këtu. Do të kthehem për të përjetuar edhe një herë të gjithë këtë tablo emocionesh që më dha ky qytet, me këta njerëz, me këtë natyrë, me këtë shije dhe buzëqeshje
cila më është gëdhëndur në fytyrë dhe do të më mbetet në fakt dhe do të më shoqëroj deri në udhën tjetër, ku do të shihemi nga një qytet tjetër me muaj Lisa Gollin gjithmonë në downtown. Kaq. Besoj se u kënaqët. Ikë.